them tani me një pyetje tjetër na vjen nga Albulena thot hoxhi nderuar kam probleme nuk po mundem me fal namaz sa herë që dua me drejtu Allahut më kujtojnë lloj-lloj mendime tek çje. Më herët kam fal namaz por kam ndërprer. Kam agjëruar 3 Ramazane rresht por prap të njëjtat probleme. Pyetja ime është se a bën të shkojë te dikush nga ata që shërojnë dhe kush janë ata pasi që po ka shumë që po merren me gjëra të ndaluara. Po, fillimisht duhet kemi kujdes që jo vetëm kjo ndëgjuese, po të gjithë kemi probleme, gjithë muslimanët kanë probleme me djallin e mallkum i cili mundohet vazhdimisht të bëjë presion gjatë faljes së namazit apo gjatë kryerjes së të gjitha adhurimeve, sepse atë e pengon ibadeti ndaj Allahut dhul xhelal dhe për atë arsye i mundohet që në ngushtoj gjokset tona, vetëm që të ndjehemi jo komod gjatë adhurimit, që të tërhiqemi pra nga ai adhurim. Andaj, do të kemi kujdes që unë këshilloj këtë motër që ajo vazhdimisht, nëse ka mundësi të jetë të qëndroj me abdes, në mënyrë që shejtani është shumë më i dobët nëse ne jemi me abdes, pastaj kur të fillon, let fillon pra, nëse ka ndërprer namazin, let fillon në moment që na ndëgjon duke thënë këto fjalë, let të fillon me njëherë faljen e namazit, dhe kur në namaz i vinë dyshime apo mendime të tilla që ajo i përmend, atëherë let të pështyn me pështym të thatë në anën e majt, edhe pse është namaz, dhe le të thot, e udhë billahi mine shejtani rëgjim. Kjo pra ana praktike që ajo duhet direkt të mbrohet nga djalli i mallkuar. Ndërsa sa i përket leximit të Kur'anit, apo ajo si që ka quajtur shërim, që të shkon tek hoxhallarët, natyrisht që lejohet të shkohet hoxhallarët, por të dihet se tek cilët hoxhallar, nga se si që ka cekur edhe vetë se ka shumë hoxhallar, në fakt, ata ndoshta nuk janë hoxhallar, po ashtu i quajnë populli jon. Andaj do të bëjmë atë dallimin se cili është hoxh, i cili meriton që të quhet hoxh dhe meriton që të shkohet tek ai për të lexuar Kur'an, dhe cilët merren me hajmalia dhe merren me gjërat të cilat pra janë të ndaluara rrafsisht në Islam. Sa i përket hoxhallarëve, hoxhallarët janë prej vëllezërve tanë të cilët janë ka në Gjilan, ka në Ruhot të Istogut, ka në Prizren, këtu në kryeqytet nuk di, të paktën unë nuk di se a ka, ndoshta ka. Mirë po, leti hulumtoj përmes hoxhallarëve të cilët janë në xhamia, letë merë mund pra të bi në kontakt me personat të tilë, me këte vëllezër, sepse për ndryshe tek ata hoxhallarë të cilët shkruajnë hajmalia, ose më mirë të themi për t'ja qartësu, çdo kush që shëron pos me Kur'an, atëherë let largohet nga i hoxh. Nëse dikush mundohet pra ndonjë hoxh që përmes letrave, përmes gjërave të cilat jashta Kur'anit, atëherë let largohet nga ai, sepse ajo nuk është formë e drejtë e shërimit të cilin na ka treguar pejgamberi alayhi salatu wasalam. Të ndalemi edhe pak tek kjo pjesa për kur vin mendimet tek xhia gjatë namazit. A mos ndoshta kjo me kalimin e kohës edhe largohet kur vazhdimisht falet namazin? Normalisht që kjo te i kalohet, nga se shejtani nëse ti arrin që ta mundësh, ta sfidosh në betejë që jesë, ai është në betejë me çdo musliman, dhe kur ai dobësohet, atëherë jo pse ai hek dorë, mirë po paralizohet para teje nëse ti pa dyshim se me ibadet do të ngritet imani, dhe kur imani është në nivel të duhur, atëherë shejtani i ka qasjet më të dobta tek ti. Mirë po ndikon shumë edhe nëse shkon, thash, tek ndonjë hoxh dhe i këndon Kur'an, i lexon Kur'an, jo vetëm asaj, nga se nuk duhet ta marrim tragjike dhe të thomi se populli jon është shumë naiv në këtë aspekt, dhe nëse dikush shkon tek psikologi, mendon se ai është i çmendur. Ndërsa në krahasim me vende tjera, pra, qofshin ato evropiane apo perëndimore, se nëse
çdo njeri e ka psikologun e vet, të cilin e paguan për çdo muaj apo si e kanë ata, dhe për ta kontrolluar vetveten, për ta këshilluar psikologu. Në këtë rast e lidhje edhe me nëse dikush shkon tek një hoxh dhe për t'i kënduar, për t'i lexuar Kur'an, populli jon i thotë se ai është i sëmurë. Andaj nuk do të merret kjo se i sëmurë, sepse të gjithë ne kemi nevojë që të lexojmë Kur'an për vete, po në rastet e tilla tek populli jon që nuk e din si shumicë leximin e Kur'anit në gjuhën arabe, atëherë i drejtohemi një hoxhës i cili e din leximin e Kur'anit për të na leccuar pra atë lexim ose që të kemi dobi nga leximi i Kur'anit. Madje tashmë edhe me zhvillimin e teknologjisë të gjithë kanë kompjuterat. Po, ose përmes të lexojnë apo. Edhe përmes po kompjuterit ose përmes ndëgjimit pra të Kur'anit, mirë po edhe pse më mirë është pra të jetë pra në mënyrë direkt, po, të drejtë për drejtë, ajo. Nga se Allahu Dhulgjelal në ka premtuar se ky Kur'an është pra shërus dhe ne shpresojmë dhe e kemi atë bindje që ajo është shërus i joni. Vazhdojmë tani me